Është zhvilluar mbledhja e radhës e Këshillit Bashkiak të Kolonjës. Këshilltarët kanë qenë të pranishëm në diskutime e vendimarrje online. Gjatë kësaj mbledhjeje u miratua me 9 vota pro buxheti i Bashkisë Kolonjë për vitin 2021. Buxheti i vitit 2021 është një buxhet i cili në projeksionin tonë do të jetë një buxhet realist, pa kapërcime projeksione të cilat do të na bënin të mos kishim vështirësinë e justifikimit të mos mbajtjes fjalë. Së bashku me programin e qeverisë ligjërare Bashkisë Forta, programi i cili asiston ndihmon bashkinë tonë, e gjerasin t'i falenderoj madje, gjatë ndërtimit të buxhetit anketuam online pritshmëritë dhe kërkesat e banorëve nga bashkia. Tendita e sondazhit për më shumë ndikim nga ky buxhet ishte kjo: të parat shërbimet, të dytën turizmin dhe të tretat bordi kulli. Kjo nga renditja e nivelit buxhetor nga Ministria e Financave për bashkinë, ajo ndryshoi, ne ndërtuam një PBA të re, ku fokusi ynë është rritja e investimeve dhe shërbimeve të drejtë për drejta në gjithë territorin tonë. Do të jetë Bashkia Kolonjë e para e cila në fund të vitit 2021 do të ketë në 100% të territorit të saj ku ka banor 24 orë ujë. Kanali Vadisës i Gjonçit, banesa sociale e Lestovikut përfundojnë në fund janarit dhe përfundojnë gjithashtu në fund janarit kujqesin e Lestovikut duke i siguruar 24 orë ujë për të qytet. Si dhe fondet jaca e cila do të japë një tjetër godim dinjitos të qytetit. Sigurisht që janë mjaftueshme, aq më pak shumë, por viti që fillon do të jetë lufta jonë për shtimin e investimeve, përfundimin e rrugëve Korçë-Sek dhe Sek-Leskovik, i cili është fokusi ynë kryesor. Gjithashtu është hyrë për herë të dytë afati pagesës së kamatvonesave dhe detyrimeve vendore për subjektet juridike, fizike dhe individ në territorin e Bashkisë Kolonjë. Nuk bëhet fjalë për falje kamatvonesave, po bëhet fjalë për shtyrje të afatit të pagesave. Në momentin që ne shtyjmë afatin e pagesave, nuk krijohet kamatvonesë. Por nuk mund të falim kamatvonesa për shkak se nuk mund të bëjmë dëm ekonomik institucionit. Arsyeja pse po e shtyjmë edhe një herë afatin, është era e dytë që po e shtyjmë afatin, është pikërisht për shkak të planit të masave që Qeveria Shqiptare, Ministria e Shëndetësisë është e detyruar të marrë për të disa të herë mbi kufnet e popullatës, që ndikon në të gjitha llojeve dhe kategoritë e bizneseve. Kjo ka qenë edhe mbledhja e fundit e Këshillit Bashkiak të Kolonjës për vitin 2020.